Përshëndetje miq. Sot është 556 vjetori i vdekjes së heroit ton kombëtar Skënderbeut. Në fakt Skënderbeu ka qenë një personazh i cili për një periudhë të gjatë kohë u harrua në Shqipëri për shkak të sundimit otoman të vendit dhe u rizbulua nga rilindas i tan vetëm përpara pambarësisë për të krijuar një identitet kombëtar. Skënderbeu, pse u zgjod Skënderbeu, sepse ka pasur edhe figura të tjera që kanë qenë rezistente ndaj pushtimit otoman, mund të ishte Gjin Bueshpata në jug, mund të ishte Lek Dukagjini në veri, por Skënderbeu ishte ai që i bashkonte të gjithë. Skënderbeu gjëndej në mes të Shqipërisë së pari dhe së dyti kishte një karakteristik në gjithë jetën e vetë, kishte një projekt sa do që ta hedhim poshtë, bashkimin e Shqipërisë në jug dhe në veri, e pirit edhe pjesës ilirike të saj, Arbëris që njifej, dhe këte e bëri në përmjet martesës me Donika Kastriotin, e cila ishte pinjole familjes fuqishme të komnenëve të Aranit të Zotruzve të Vlorës dhe njëkohësisht të vjerit ti ishte edhe furnizuesi kryesor i Skënderbeut përveç trupës së Skënderbeut, pra nga gjithë princërit ishte furnizuesi kryesor me luftëtarë dhe veçanërisht me kalorës të famshmit Stratiotis. Pra Skënderbeu ishte një personazh i cili sigurisht në mendjen e tij e kishte projektin e shtrirjes së principatës së Arbërit si në jug ashtu edhe në veri. Ishte një personazh i cili natyrisht nuk mund të dilte jashtë formatit të mesjetar të sundimtarve, ishte luftëtar, ishte intrigant, ishte diplomat, ishte njëri që përdorte për harritjen e synimeve dhe dhia edhe vrasjen, edhe rrethimin. Njëri i cili lufton të trahtin, por edhe fal të trahtin. Pra ishte një personaj i cili kishte të gjitha veset e sundimtarve të mesjetës, por kishte genialitetin që të shtrinte rasën e Arbërit në një teritor sa më të madhë, diku me luftë, diku me intrigë dhe diku me krushqi. Kjo e dallonte të Skënderbeun nga gjithë princërit të tjerë. Pastaj vim të rezultati i tij. Sot është sikur Skënderbeu, më falni krahasimin, po të thyente dy herë ushtrinë e Putinit në muret e Krujës, po kap të Putinit, sepse superfuqinë në fakt më të madhe neve për fat e kemi aleat. Pra, në qovë se neve sot po bim hero Zelenskin që po i reziston në ushtrisë e Putinit, imaginoni se çka bërë Gjergj Kastriot Skënderbeu, ka thyrë në muret e Krujës atë që harridit pushtonte qytetin e papushtushëm, si që quaj në atë ko Konstantinopoja ose Stamboli i sotë. Pra, ishte një figurë komplekse e cila natyrisht bënte krenarë dhe prandaj rilindasit edhe zgjodhen. Këtë sepse vërtet Skënderbeu këtu e 500 vjetë për para, kishte farmin e ngjizjes së unitetit të shqiptarve. Mirë po, tashmë vërehen disa teori të cilat përpiqen të bëjnë demontimin e figurës së tij, duke thënë që ai nënën e kishte serbe, duke u nisur ndoshta nga emrat slav që kishte familja e nënës ose që morën vëllezërit e tij. Kjo në fakt është ndër më teoritë më qesharake, sepse dihet që ortodoksët e veriut kanë ndikim nga kisha slave, ndërsa ortodoksët shqiptarët e jugut kanë ndikim nga kisha greke, dhe kjo vërehet edhe në emrat që marrin. Prandaj s'mund të quajmë që ishte janë grek ortodoksët shqiptar vetëm sepse kanë emra ortodoks grek. E njëjta gjë vlen edhe për nënën e Skënderbeut dhe për vëllezërit e tij. Po që rëndësi ka, Skënderbeu edhe sikur të ishte i tëri serb, e rëndësishme është që ai do punonte dhe punonte për shqiptarët
Dhe që është më kuriosoria, Brumi, bërthama e ushtrisë të ti ishin shqiptar, ishin arbërit dhe epirotët, ata që bënin bërthamën dhe le themi përçonin vullnetin e Skënderbeut. Pra, po vihen në re përpjekje të tilla, si kurse ka pasur edhe më herët, unë jam habitur që ka edhe grek që besojnë që Gjergj Kastrioti ishte grek, duke u nisur nga mbi emri i tij, meqense Castro në greqisht do të thonë kështjell, dhe pra meqense kishte këtë emër ku Castro përdoret në gjithë Mesoveun, le themi si mbi emër, si etiketim vendesh etj etj, pra më duket që është hake, por gjithsesi kanë qenë edhe këto pretendime dhe vazhdojnë të jenë këto pretendime. Pastaj kemi një rrymë të re, cila janë ekstremistët musliman, megjithëse Skënderbeu u kujdes që të ishte i përbashkët për shqiptarët, nisur kjo edhe nga emri, katolik ortodoks musliman Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Skënderbeu nuk e hodhi kur poshtë, le të themi, atë pelerinën e tij muslimane, ku ishte edhe, le të themi, pseudonimi, paranomi i tij, Skënderbeu. Sepse edhe një pjesë e popullsisë shqiptare në ato vite kishte filluar të konvertohej dhe Skënderbeu, pavarësisht se bëri një luftë kundër perandorisë otomane, nuk e ngatroi këtë çështje me fenë. Pra, vërtet ka qenë një njeri larg pamës dhe një diplomat i thekur. Mirë po, muslimanët shqiptar nisën nga fakti që ishte një trathar i perandorisë otomane, e cila ishte një përhapse e islamizmit, e cila në një farë mënyre ishte edhe perandoria që më vonë do t'i ruan të shqiptarët. Në fakt të gjitha këto janë falsifikime historike. Shqiptarët kishin jetuar edhe për para perandorisë otomane, jetuan edhe mbasaj, i rezistuan 450 vjetë pushtimi, dhe nuk kanë pse preken, pse një komb zgjell një udhëheqës. Ne më mund të kishim zgjellur edhe një, le themi, baba shpirtëror, thjesht katolik ose thjesht ortodoks, por ky është dikush i përmbledh të treja fet. Dhe nuk e kuptoj pse kjo pjesa e ekstremizmit, megjithëse në përgjithësi ekstremistët kanë agjendat e tyre, e ka problem Skënderbeun, e cilëson tradhtar, duke haruar që shqiptarët para së gjithash, para së të jenë katolik, ortodoks ose musliman, janë kombi shqiptar. Ne jemi shqiptar, të tjerat pastaj janë gjëra sekundare, siç mund të jenë protestant, dëshmitar të Jehovaj, siç kanë filluar modat e tanishme, besimi është çështje tjetër. Ajo që na bashkon është gjuha, janë zakonet e përbashkëta, doket e përbashkëta, historia e përbashkët. Kështu që kjo përpjekje për demontimin e një personazhi të jashtëzakonshëm, i cili në fakt bën ziliqare edhe kombet e tjera, është një përpjekje e ligë, doja të thoja, sepse neve në qofë që fillojmë e rëzojmë mitet, në basë Skënderbeu në ambetet vetëm gjuha, me gjithë ka dhe përpjekje për ta çmontuar gjuhën, duke thënë që gjuha letrare shqipe është vazhduse të toskrishtes dhe është mbështetur me dhunë nga komunistët, duke harruar që ishin edhe shumë gjuhtar nga diaspora dhe nga Kosova, nga Italia Jugut, Arbresh, studius të bëjt, të cilët e pranuan këtë, sepse një gjuhë është një vullnet i një kombi për të bërë një boshtë rreth të cilit të bashkohen. Gjuha letrare italiane është ka për bazë dialektin e Toskanës. Për të vajtur pastaj te gjuha greke, e cila në fakt është një gjuhë artificiale, katharusa që i quajnë ata, një gjuhë e cila është imponuar dhe asnjë grek nuk nxjerr pretendime. Pra zgjidhet një gjuhë mirë keq dhe këto janë pasaj pretendimet që jo po jo nuk ka paskajoren, ka gjuhë që kanë akoma më shumë mangësi, kanë mangësi në rasa, në e tjera, e tjera. Nuk po i hyjë kësaj teme, sepse nuk jam edhe kompetent, po të paktën gjuhëtarët këtë më kanë shpjeguar. Dhe në qofë se neve rëzojmë Skënderbeu një dhe gjuhën dy,
Pastaj unë nuk e di pse duhet të quhemi një komb unitar, një komb unik. Prandaj mendoj që është një ndër zgjedhjet më të liga, duke e veshur me çfarë do lloj tisi, a edhe diçka tjetër. Nxjerrin sikur Skënderbeu ka qenë një personazh i cili përdori dhunën atë që thash unë me kontekstin e mesjetës, po neve për të bërë heronjë kombëtar nuk nisemi nga kontekstet, nga momentet. Dua të kujtoj vetëm një diçka, nuk ka shesh të Italisë që nuk ka emrin Garibaldi. Garibaldi është krahu i armatosur i kavurit që bashkoi Italinë. Dua të them vetëm kaqë që në Italinë e Jugut shpesh Garibaldi quhet bashkë me kavurin, njeriu që bashkoi Italinë quhet si inicius i genocidit në Jug, sepse për të bashkuar Italinë, Garibaldit ju desh që të kryen të masakrat të mëdha në disa raste duke zhdukur fshatrat të tërë, ose meshkujt e atyre fshatrave që e kundërshtonin, sepse mbretëria e jugut e Italisë, mbretëria e Napolit, që ishte më e rëndësishme, ose ajo që quaj mbretëria e dy Sicilive, ishte një mbretëri historike dhe me një deg të Bourbonëve që mbretëronte në të. E me gjitha të vullneti italian mbi zotroi për të krijuar një shtet kombëtar, një shtet unik, dhe sot e kësaj dite pambarësisht se ata i quajnë italianët e veriut zbatues të genocidit, asnjë fjalë nuk mund të dëgjosh të në artikujt e gazetave ose të shtyp, nuk mund të lexosh këto në për komentet e tyre, por elita italiane është e qartë. Mos harojmë këtu që edhe Roma u pushtua 10 vjet mbasi Italia ishte bashkuar për të shpallur pastaj kryeqytetin e Italisë. Italia e fitoi, e bëri bashkim në vitin 1861, Roma u bashkua me Italinë në vitin 1871, 10 vjet më vonë, dhe duke bërë këtë, me këtë, një luftë të fondë fort kundër papatit, i cili e kishte si zotrim të vetin në Romën. Kishte 1500 vjet histori nga mbrapa që papati ishte zotrusi Romës dhe Roma ishte zemra e katolicizmit. Dhe italianët e ngushtuan një fe botërore e cila vazhdon në mos gaboj të jetë feja me madhe me besimtarë në botë, e ngushtuan një lagje. Pra, vullneti politik kombëtar mbi zotron. Kështu që mendoj që ndoshta edhe neve duhet të ndjekim shembullin Italisë, të çdo qytet të ketë pjacën e vetë, sheshin e vetë, Skënderbej, dhe pse jo çdo qytet të ketë edhe rrugën e vetë me emrat e rilindasve tanë, me emrin e Nainfrashrit, me emrin e Ndremjetës, me emrin e Vasopashës, nga jugu në veri, duke bërë në këtë mënyrë, le themi, me emrin e Azdrenit, me emrin e Gjergjfishtës, sepse duke i dhënë emrin e Gjergjfishtës një rrugën e Gjirokastër, emrin e Azdrenit një rrugën e Shkodër, e duke ushtrirë mëtej në Kosovë, neve thyem veshin e njerëzve dhe krijojmë atë që aq shumë kemi nevoj, bashkimin shpirtëror, mbi gjitha, të një kombi i cili 556 vjet mbas vdekjes së Skënderbeut dhe 112 vjet mbas shpalljes së pambarësisë ende nuk po gjen atë bashkimin e hekur të shpirtëror. Unë ju falenderoj që më ndoqët, si gjithmonë ju rikujtoj të bëjeni pjesë e kanaleve tona në YouTube, Dritaret, Ju Vida, Rutina Gjunga, naturisht të lini dhe komentin tuaj. Falenderoj.